Në Serbi jetojnë afërsisht 62.000 shqiptarë. Kjo shifër është publikuar sot nga autoritetet zyrtare serbe në kuadrin e përfundimit të procesit të censusit të popullatës vendase. Sipas Entit Republikan të Statistikave, shqiptarët e Serbisë rreth 1% të popullatës së përgjithshme të këtij vendi, në total ajo ka arritur në 6.6 milion banor, ku serbët renditen në vend të parë me rreth 5.3 milion, pas tyre renditen qytetarë të kombësive të tjera si hungarez 184.000, 153.000 bosnjak, 39.000 kroat. Ajo që bie në sy është që edhe një prani e qytetarëve rus në Serbi, të cilës sipas shifrave zyrtare mësohet se janë rreth 10.000 persona.